Dini shumë rreth familjes Cortez? Sa herë që flisni për Don Romulën, ju ndryshon fytyra. Pse? Çi keni ata? Jo, Maria, unë s'kam asnjë lidhje me Cesar Cortezin. Në fakt nuk kam bëj as pak me të. Prit, Maria, nuk mund durosh të gjithë ata që kanë bënë në familjen Cortez. Ti vetë ke thënë se Don Romuli ju trajtonte mirë. E po. Po, por jam shumë ngatruar. Po, prandaj dhe unë nuk di si ta shpjegoj. Jam shumë ngatruar. Do doja të qëndroje këtu, në tokën tënde me njerëzit e tu. Por e di që jesh lënduar. Dhe nëse preferon të ikësh. Përse? Mos thoni asgjë.